Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 në Lucerne dhe japim sim online në matematikë. Kem ditën e premte të 16 prill, dhe jem te provimi maturës të diferenciale. Funksioni jonë është fx baraze 1 pjestuar për ln nga x katror. Këtë mundem e rishkru si ln në fuqin minus ne nga x katror, apo baraze ln nga x katror në fuqin minus ne, është e njëjta. Si rikujtim, ln është thjesht logaritmi, logaritmi në bazë e. Tjera fjallë, mundë më rëshu si logaritm me bazë e nga x katror në fuqin minus ne. Ln baraze log e, është njëjta. Rregull, edhe, tani do të nxjerr derivatën e parë nga ky funksion. Bazojmë në këtë element këtu. E pra, derivati jashtëm është minus 1, multiplikuar me këtë një term, termin e brendshëm që nuk e lëvizim fare, nuk e prekim fare, dhe shkonat minus 1, minus 1, në fuqin minus 1, minus 1, dhe pastaj plotësojmë këtu funksionin ashtu siç e kem gjetur, ln x katror. Multiplikuar me derivatën e brendshëm tani. Do të thonë, tani po shkojmë te një funksion i dytë. Funksioni ln x në fuqin e dytë apo ln nga x katrori, Edhe kjo ka dy funksione, ka funksionin e jashtëm dhe funksionin e brendshëm. Derivati i funksionit të jashtëm ln është thjesht një pjestu për elementin e brendshëm, ashtu si që është, multiplikuar me derivatën e funksionit të brendshëm, këtë rasta 2x, sepse x katrora, derivatë është 2, këtë 2 është del ka poshë për para, dhe në atë shumë në fuqin minus 2 minus ne, apo 2 multiplikuar me x në fuqin ne, apo thjesht 2x. Dhe rishkryojmë këtë term në minus në ln nga x katror në fuqin minus 2 multiplikuar me 2x pjestu për x katror. X e në largohet, një pjestu për x katror herë 2x është baraze x në fuqin minus 2 multiplikuar me 2x, apo 2 multiplikuar me x në fuqin minus 2 multiplikuar me x në fuqin ne, dhe kjo është 2 multiplikuar me x në fuqin minus 2 plus ne, dhe kjo është 2 baraze x në fuqin minus ne. Apo thjesht 2 pjestu për x, Mirë. Vazhdojmë këto dhe shkojmë te minus ne, multiplikuar me një pjestu për ln, a një shë këtu mund më thjesht me lërgu, s'ka rëndësi. Edhe, minus një pjestu për ln nga x katror, fuqin e dytë, herë 2 pjestu për x, apo minus 2 pjestu për x multiplikuar me ln, këtë katror mund me pozicionu këtu dhe minë, dhe kemë këtë funksion. Dhe kjo është zgjidhja, kjo është derivati i parë i funksionit ton, në mundëm me si pas ligjeve logaritmik, në mundëm me nxjerrë dhe dyshin nga klapat mrena, a me shkru në formën minus 2 pjestu për x, apo 2 në 0 mjashtë, dhe shumë 2x, multiplikuar me ln-in në katror nga x. Kjo është derivati parë. Në mundë me dalë
Ne mundu me dhe kone altë me nëzirë dyshin. Nuk është asë një problem, edhe këtu kishë mujtë me nëzirë dyshin, me shku direkt me një pjesë tu për 2 re ln x, ln nga x. Dhe pas taj ketë me rishkru në formën 2 multiplikuar me ln nga x, dhe gjithë këtë termë në fuqi minus 1. Dhe edhe kjo, na mundëm shkurtimisht me dalë dhe a me vazhdu në dhe të të kalkulimit tona si pas na, kësoj pik referencë. E pra, qka bjen, qka në vjen? Qka ndodhë këto? E kemë minus 1 multiplikuar me 2 ln x me fuqin minus 2, sepse minus 1 minus 1 minus 2. Pas ta shkojmë në a multiplikuar me derivatën e branchën 2 ln x, sa i bjen kjo? Është dyshin e marrë me veti 2 herë 1 pjesë 2 për x, sepse derivati nga ln x është thjesht 1 pjesë 2 për x, dhe nëse kemi 2 për para, 2 dyshin e marrë me veti. Dhe vazhdojmë, dhe kemë këto minus 1 pjesë 2 për 2 herë ln në katror nga x multiplikuar me 2 pjesë 2 për x, dhe shkrujmë këtë si minus 2 pjesë 2 për 2 herë ln katror x multiplikuar me x, apo x në vendosim ma për para, e kemë këtu 2x, dhe këtu janë a barra zblefsh, është njëjtë. Si rikujtim, sot jem këtu, nëse kem të kundër jo 1 pjesë 2 për ln në x katror, jo 1 pjesë 2 për ln nga x katror, por thjesht funksione me qenë, si shembul, x katror, që ka ndodhe në të rast? Ln x katror me qenë funksione. Dhe këtu mundu me rishu këtë si 2 herë ln x. Dhe derivati pastaj është, derivati pastaj është thjesht këtu, nëse shkojmë këtë njërë, me këtë term, është 2 herë 1 pjesë 2 për x, dhe multiplikuar me derivatën e branqën, ne i bjen thjesht 2 pjesë 2 për x, ose nëse shkojmë me këtë element, me këtë term, i kemë këtu, 1 pjesë 2 për x, elementin e branqën ma shtu si qeshtë, 1 pjesë 2 për x katror, multiplikuar me derivatën e branqën 2x. Dhe kjo rezulton e 2x pjesë 2 për x katror, apo thjeshta, largojmë njerë x-in, nëse të ndimon kjo mënyrë, rishrunë në këtë mënyrë, 2x pjesë 2 për x rre x, e largojmë, e kemë 3x e tani, 2 i largojmë, një natë një poshtë, dhe në me thjeshtë 2 pjesë 2 për x.